frikë. Varez, Lali. Do të takoj mirë Rom. A ke ardhë i vareza? Ke frikë? Ha? Rrrr, sa frikë, Lali. Tu vinë njerëzit, mos i vdesin, në vinë... Vinë shtrije, Lali, qëtësojnë. Vareza, Lali. Pivi, Lali? Me viza. Me kushte. Tu, Lali, që të shpjegoj Lali diçka. Pa? Njeriu, kur ecën keq në rrugë. Pa? Kur del, kur nuk ecën ke këto vizat këtu, Lali, shifi vizat tu? Pa? Njeriu përplaset, Lali, si që është kjo teta. Ecën, e përplas të tetën, edhe shkon në vareza. Sepse, makina të dëmton, të vret, Lali, dhe po vdiqe shkon vareza. Kupton? Kush do që... Na shef neve, duhet heci, ja si që hecen ky, këtë rotu ari që të shmangi degjen dhe të futet në dhe. Ne ku të takojmë? Ne do takojmë një rop që është këtu poshtë, Lali, po na pret. Horror, Lali! Horror! Ha! Shisa, sa njerës. O, Lali, këto janë të shumë të. Meritojnë respekt. Ha, ke frikë? Bravo, Lali. Në zemër të jetës nuk kam parë fare vareza. Vareza është vënd paqësor. Njerëzit shtrien dhe shkojnë në parajs ke zoti, Lali. Në gjenet, digjon. Pa. Ju është vend paqësor, Lali. Ke frik, Lali? Ja. Bravo, të ngësha zemërën, duke që i e robim, fisim, jaguim. Dhe ikim tani? Pa. Unë e stakum, asë kërri. E takum, Lali? E respektum, Lali. Kur vijet, tu respektohet personi. Frit të plësaj. Ha, plëcoj një dëshirë, ja ta fik makinën. Ha, Lali, Hec. E plëcove dëshirën? Pa. Ta ngësha zemrën në të. Sa më largë, o zotë, sa më largë dita që vinë njerëzit tu. Qia nonën, në duke se u blokun vareza, Lali. Në duke se do flimë këtu sot. A ke byth me ardhë natën këtu? Drejten. Jo. S'ta ma? Nuk mama. Nuk ta ma me ardhë natën? Jo. Po pse? Se kam shumë frikë. Ke frikë tani, Lali? Një ditën s'ka frikë. Ditën nuk është frikë, tu, Lali, se këtu ka shumë njerëz që vinë, takojnë njerëz, respektojnë. Bëjnë dëshirat. Ta plotësojnë. A di se këtu ka vdes gjyshi? Tu vdesin gjithë gjyshat. Tu edhe atje në tufin. Ka rin dilet më i shifshën anën. U dilet më burri dheu se humëm, Lali. Imagjino me hum natën këtu, Lali. Brrr, frikë, qia modra. Pierd makina. Por dhe makina, u dhe nga frika, makina e randë fikat. Tani do ikim, Lali. Do kalojmë prap nga kombinati dhe do ikim. Qeni. Qeni. Hi si u qozi, si spinxuk. Qi macja? Macja zez, Lali. Me të nërpre rrugën, macja zez, ike. Maroj, e hangre. Si u qo, sa pa makinën të... Sa pa makinën e i? Qo mërqenë të... U qo, më falqevi. Bole, hy sa jevsh, hy qia modë. Se jevsh ishë me jevsh? Më lel, qa ishë? Bardh. E diti, Lali, që ka dhe jevsh të bardh, që egzistojnë dhe jevsh të bardh. Po? Në Tiranë, në përbot, ka dhe jevsh të bardh. Po, jo?